Unë do t'i them gjitha gjërat tani, ato që spërfshim shumë njerëz të tjerë. Unë i kam thënë omalsore, unë si që keni pa ju, nuk po më pëlqen situata. Sepse e shikoja që malsora ka dalë vetëm i herë në darke, dy herë, ha një hamburger, gjatë ditës, askush nuk shkonte me e taku. Dhe i kam, edhe unë nuk i kam thënë personit, por e kam marrë person, shokun e ti në telefon dhe i kam thënë tekstualisht, shiko se ajo vajzë atje është vetëm, shkoni takoni, dilni, se për ju ka ardhë, nuk ka ardhë për personin që ishte në shtëpi. Okej, okay, dhe këtu janë mërzit me mu, pse unë i kam thënë malësorës këtë gjë, dhe unë i kam thënë, okej, okay, unë s'hymën live, sepse nuk du t'hymën të kjo gjë, ti shoh që kjo është zemra jote, ndish zemrën tënde. Dhe malësoria ka ardhë të unë, të shpia ime, me 2 tetor e kam mesazhin e fundit që se desha me nxjerr dje kur më thoshin të kam nxjerr nga shtëpia, thash që të kam thënë rri dhe sonte, rri dhe sonte. Dhe kur ka ardhur un njerëz Shpiti ku marrë senet edhe kam i edhe kam shku të një shu që ofërsojna. Po, që edhe atë ju ja keni ngju emrin, po s'ka rëndësi me përmend. Dhe kanë et një natë, nesërmen kemi dal, kemi hëngër prap drek, me gjithë familjet tona, kemi qenë tre shoqe me familjet tona përkatëse. Edhe ka ikë. Po, Tani, pardes. nesër sa kom hëngër dark me këtë krejt, tani kam ikë për Mannheim. Mannheim jam taku me shuqet e vllavit tem, me shuqet e Azdrejnit. Jam taku, kum nejt atje, ju e dini mirë që ju ka një arosh i madhë, gjatë të ajo Si ke shuqet vlu ka shpinë shumë. aty, e Po, vërtet. jam ka të shuqet e Azdrejnit, edhe gjatë kam nejt pak, edhe i kumë thonë tani më më qitë në autobus e me orë të shpija. Tani unë kanë qitë në autobus mas 2-3 dite, kam hip në autobus edhe tani kam orë të shpija për 15 orë. Se kumë pas qanta shumë, tani u disht, me orë në shpi pa tjetër. Ky është muhabeti njerëz, për çka kemi pas ne, mendoj unë, keq kuptime ne të dyja. Unë për vete mendoj që ka pas një ndikim një person tjetër, që s'du t'ja përmend emrin, as nuk du me qenë detaje, dhe unë kur e kam taku për ditën e fundit malësorës që ka marrë gjërat dhe ka ikur, i kam thonë, o shoqe, inshallah del për hajër, po unë të pres prap, kjo kanë qënë fjalët e mija. Dhe unë i kam mesazhet edhe në telefon, që i kam thënë rri dhe sonte, mos hik, mos hik, mos hik, mos hik. Kështu që Unë jam një person që e kam kryte ngrici në që du me ba e baj. E kështu që tani unë e kom ngull kryo dhe s'kom nejt e kjo, kam shku të një shu që ofërsojna edhe tani që shtu ka fillu një strit, kam shku të mutra të vlov, të shu që të vlovit edhe kam ejtë mas 2-3 dite të shpia. Ka morë në shtëpi edhe tani si gjithmonë unë jam kanë kështu të shtëpia. Nuk kom pas keq kuptime kur njëherë me kërkanë. E ka kërkënu, po pse më qa jemi ne të fortët e Gjermanisë? Mu e as kjo as kërkush. Se s'kanë për çka mu më kërcnu. Nëse om kish kërcnu, dikush e në isha lajmru këtu ose policia në isan. Nuk kam kërcni me pe kërkojna. Unë e kum hup një person shumë tofër pe jetës, për që ta jam e mërzit me. Kjo, o masoj, do të qarosh pak edhe